U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës, ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi do të mbetet në paraburgim. Ky është vendimi i panelit të apelit që ka marrë një ditë më përpara. Megjithatë, në mesin e gjyqtarëve nuk ishte caktuar edhe gjyqtari Kajambos, i cili në vendimin e kaluar kishte thënë se nëse ka garanci nga vendet e treta për arrestin shtëpiak, vendimi duhet të merret seriozisht. Nëse Kajambos do të ishte edhe në këtë panel bashkë me gjyqtaren Nina Jorgensen, do të bëheshin dy vota nga tre gjyqtarë dhe do të mundsoj lirimi me kusht për krerët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Kjo pasi edhe Jorgensen, në një opinion të ndarë, ka kërkuar sqerime shtesë nga vendet e treta që kanë ofruar garanci për lirim. Ky është vendimi i gjykatës së apelit në Hagë, me të cilin ish presidenti Hashim Thaçi mbetet në paraburgjem. Aty nuk janë marrë parasysh as garancat nga vendet e treta se mund të zbatojnë masa që ndërlidhen me arrestin shtëpiak nëse Thaçi lirohet. Ky panel gjyqtarësh që ishte caktuar muaj më parë nuk përfshinte edhe gjyqtarin Kajambos. Ky i fundit në vendimin e kaluar rreth lirimit me kusht, kishte kërkuar që nëse ka garanca konkrete nga vendet e treta, arresti shtëpiak duhet të shqyrtohet seriozisht, por në panelin e radhës ai nuk u caktua. Kryetarja specialis në vizitën e saj në Kosovë kishte sqaruar pse nuk e ka emëruar Ambosin sërish. Palët në procedurë nuk e caktojnë gjyqtarin, unë e caktoj si pas radhës. Kajambos ka marrë pjesë në disa apelime dhe pas kësaj, a i duhet të shkonte në listën e pritjes. Nuk ka panele të përhershme dhe këtë duhet ta kuptojnë të gjithë. Përveç Thaçit në paraburgjim mbeten edhe të gjithë ish pjestarët e UÇK-së që aktualisht po gjykohen në Hagë.